Tu të tepi me Ti budall, ti ke qenë komplet gjumë, a? Kjo Unë erdha në fund, kisha të la banjët. Kur më? Që ti kur kje të gjumë? U lave. Jo, s'u lava, vetë lava Ja, u banjët. lodhe. Jo, Nikol. E si e hapi? Si e hapi? Unë isha me Brikenën duke Oh, sqaruar. E dëgjova, dëgjova. Se dëgjova komplet, po e dëgjova çfarë Gjithmonë do dëgjoja. futet në derë. Ah, e, i pas ka gjetë krahët Mateo. Krahët i pas ka gjetë. Ku i gjithë mashtrus? Gënje, gënje. E kam thënë Mateo, nëse Mateo vishet si kupid me mbathje të bardha, me krah. Jo me mbathje moj. Po, se po! s'do- Jo, jo. Ndrove, ndrove. Me krahët, shkopin dhe kurorën. Ata krahët Jo, shkopin jo, Për tha, zotin tha, me mbathje tha, të bardha kam Po, po. thënë. Unë prandaj unë Me s'e bokse. di, ata si po Me me bokse, pas. jo, me jas të bokse. E nëse se vishet me mbathje të bardha, me çorape Mi me kuqe, thënë, më hajde këtë më me dëshirë. krah, me atë te koka dhe me shkop magjik, unë e puth gimbën. Ku i ke gjithë Dëshira ju, Me krahët, Jo, jo. kurorën dhe shkopin e gjej unë. Kurorën po. Po ku me gjetë, ku me gjetë, jo turpin. Me, me gjetë edhe mbathjet, jo me me, po. Po me u degjeneru. Unë cila O, po gimba, me o, gimba, mbathe me pupla, nga të... Po, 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 po. O, ma ka flut. Ma, ma e porta, unë edhe kë në vosk. Tu la në 4 mëngjes, unë e Mateo në vosk, dy burra, Më vonë. E kishte para. dy burra, sa kuajt, një vosk, unë e kë, blaf ma bet, analizë loje. Pesa ma. Ti, unë se di si s'ke dëgju. Unë me Do në gjumi Brikenën ta? duke fol, po. Po që shiko syt, I kishe shkuar si mi disa pidhet te birra. krevati. S'ka E një jotja sen. është, bro. E temen, e një.